është të çuditshme që fëmijët mund të grinden, mund të rimbuzvarur, mund të qëndrojnë në heshtje. Kretë kjo është si pasoj e diçkaje, cilën mund të zbuloni duke lexuar librin Truri i fëmijës, që është libri i fundit që është përkthyer nga Botimet Lek. Daniel Siegel, i cili është neuropsikiatër, dhe Tina Payne Bryson, e cila është eksperte e prindërimit, të dy na kanë sjellë 12 strategji revolucionare, ku do ju ndihmojnë që të keni fëmijë, të rrisni fëmijë më të qetë dhe më të lumtur. Për shembull, nëse pyesim prindrit se çka është më e mira për fëmijët e tyre në sytë të tyre, gjithë pothuajse kanë një përgjigje të njëjtë. Ata kanë nevojë që t'ju ndihmojë dikush në çastet më të vështira të prindërimit, e po ashtu kanë dëshirë që familja dhe fëmijët të gëzojnë mirëqenia. Ne i thamë në fillim që janë 12 strategji, ne po i lexojmë 3 prej tyre, ndërsa pjesa tjetër do ju mbetet juve. Është përballimi sfidave, kuptimi i parimeve themelore të trurit, lidhja unë-ne që është integrimi i vetes dhe i tjetrit. Prindrit zakonisht i bëjmë pyetje vetes se cila është më e mira për fëmijët e tyre, cilat janë cilësitë që ata dëshirojnë të zhvillojnë që fëmijët i kenë më të lumtur ose edhe më të qetë. Dhe kjo shkon duke u vështirësuar me kalimin e viteve, këtë dim gjithë. Mirpo ky libër, me që i ka strategji të thjeshta edhe për të praktikuar, po besojmë që do ju ndihmojë që t'i edukoni fëmijët tuaj edhe më lehtë. Me vetë faktin që libri quhet Truri i fëmijës, kjo na kupton që ju mund të analizoni trurin e fëmijës suaj, do e shihni se çfarë mendon ai dhe po ashtu ilustrimet do ju ndihmojnë të kuptoni se si të reagoni në raste të ndryshme. Libri do ju ndihmojë që të jeni prindër më të mirë.